ndodhemi në fshatin Sovian të bashkisë së Malishit, në familia e Dashmir Pilatit. Ai ka nevojë për ndihmë. Shkojmë të takojmë. Dashmir Pilati nga fshati Sovian i bashkisë Malish jeton duke mbledhur bimë medicinale. Ai mundohet të sigurojë të ardhurat për familjen e tij. Kushteve të vështira ekonomike është bashkuar edhe fatkeqësia e djalit të tij 13 vjeçar. Danieli studion në klasën e 7 dhe ka dëshirë të bëhet kuzhinier. Ai ka lindur me një problem në këmbën e majt. Edhe pse në kushtet të vështira familja e tij dhe ai gjejnë forcë për të përballuar me këtë fatkeqësi. Babai Dashmir Pilati apelon për ndihmë pasi shumë aq që i kanë kërkuar për djalin e tij është e papërballueshme nga ai. Unë quhem Dashmir Pilati dhe kam dy djem, kam edhe gruan. Bemi 4 antar të shtëpisë. Dhe problemi që ndronë e bëra këtë intervistë se s'kam dot mundësinë për të ndihmuar djalin. Djali tim në lindje zgjati kështu problemi dhe puna është nuk i ra shumë brapa për arsye ekonomike. Njërë bëra eko dhe nuk e ndoqja dot me. Pasaj më në fund kur lindi djali më thanë doktorat që e keme problem dhe aty yra në stres unë. Yra në stres, lekëm s'kisi me atë përballomi djalin. Bot me borxhe këte, bot me borxhe ande, gjesa vajtëm në Tiranë e Spital Justarak, Spital Justarak tha për arsye që kjo gjë bëhet, po ja shtetit. Që ja shtetit të vesh për arsye të duhet 20 apo 25.000 euro, a i ses do të mundësia ti me ta ndjek, dhe ju lutem, ku se ka mundësi të vejt dorën në zemrë, të marri sakrificën për të shëruar djalin. Djali më bëhet, po puna se unë nuk kam të ardhura, se kushtoj 20.000 euro, 20-25.000 euro këtu maksimumi. Ju lutem, në qëse vini dorë në zemrë, ku do që janë shqiptarë, anë e banë botës, ju lutem, bëni këtë gjë për djalin tim, nësa e kini mundësinë. Largojmë nga ai me shpresën se dikush do të vëjë dorë në zemrë për djaloshin e vogël.